Ne jemi sot në fshatin Asalm, ka fillu asfaltimi rrugëve në fshat. Është një projekt për cilin më shprit gjatë, ndoshta më shumë se duhet se 20 vite tash. Sot është bë asfaltimi njërës prej 3 pjesëve kryesore të rrugëve, ndërkohë janë asfaltuar edhe rrugicat e fshatit për ato që kanë qenë përbranda projektit. Po flasim dikon për 1100 metër gjatësi të asfaltit, gjerësia dikon 4 metër. Edhe në këtë formë fshatin Asal po e përmbyllim me pjesën e projektimit dhe të asfaltimit të rrugëve përbranda shtëpive dhe lagjeve të fshatit. Ne është projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për banorët, ndërkaq për neve prioriteti kryesor të projektit i parë që e kemi shtyrë si komunë, pikërisht për shkak të kërkesës dhe për shkak të pritjes së gjatë të banorëve. Një element i veçantë është që në takimin e fundit në kohën e fshatit kur e kemi pas, me gjithë kërkesën për të premtuar për të asfaltuar këtë rrugë, nuk e kemi bërë një gjë të tillë. Pra nuk është praktika njëjtë me të kaluamën që është premtuar një rrugë, nuk është realizuar më vonë. Por është një praktikë një çast i ri ku nuk premtojmë, po vetëm punojmë e angazhojmë maksimalisht që kërkesat e banorëve pavarësisht çështjeve të tjera që ndërlidhen me politikën janë prioritare për neve edhe për institucionet e reja të komunës. I falenderoj edhe banorët për pritjen sot, po edhe për durimin që kanë pas deri tash. E po shpresoj po uroj që me këtë rrugë tre tash do të kemi mundësinë që do të mirëmbajmë infrastrukturën e të ofrojmë kushte të mira të jetesës për çdo banor këtu. Faleminderit.